Sali Berisha, a thu ke haru? A mba ment Haklajt trimat me bes. Na thuaj kush i vrau, ku janë, ku ka shku? Nëse je burrë e ke gjak shqiptar, dele thuaj të vërtetën, kush i vrau, kush ishte ai antikombëtar? Shteti vrau fisin, jo armiku nga jashtë. Koto Saliu tu mbush vendi me gjak. Haklajt thron nga asmi i malit, po prej urve që u dha prej tradhtarit. E Tropoj s'luet me burrni për vot, po dikush firmos i vdekje me laps në zyrë të thot. Ata ishin haklajt që kure nuk janë shit, por tradhtarët duan terr, nuk duan drit. I vrau shteti frikshëm me udhëheqës të popur, jo për krim, po se s'u gjunësuen kur. E drejtësia vdiq nën hijen e kriminelve me vul. Shteti vrau fisin, jo armiku nga jashtë. Koto Saliu tu mbush vendi me gjak. Haklajt s'ranë nga asmi i malit, po prej urdhri që u dha prej tradhtarit. Shteti vrau fisin, jo armiku nga jashtë. Koto Saliu tu mbush vendi me gjak. Haklajt s'ranë nga asmi i malit, po prej urdhri që u dha prej tradhtarit. Sot ai del në ekran, flet për moral, po në gjurmë e tij ka vetëm gjak real. Djem të një fisi u shuan si drita, e asnjëherë nuk foli prokuroria se vërteta. A mos harroj Tropoja se kush i dogji lisat, apo ishte frika e mbuloj fisat? Po historia vjen nga dal si një val, e të vërtet të flasin edhe kur vari ri gjak. Çdo gur në atë vend ka një emër që flet, çdo nën pa gjallë ka një dhimbje në jetë. Ky s'është hakmarrje, ky është zë që s'talit. Pushteti bëhet krim, populli duhet t'ja thot fjalët. Çdo gur në atë vend ka një emër që flet, çdo nën pa gjallë ka një dhimbje në jetë. Ky s'është hakmarrje, ky është zë që s'talit. Pushteti bëhet krim, populli duhet t'ja thot fjalët. Shteti vrau fisin, jo armiku nga jashtë. Koto Saliu tu mbush vendi me gjak. Haklajt s'ranë nga asmi i malit, po prej urdhri që u dha prej tradhtarit. Shteti vrau fisin, jo armiku nga jashtë. Koto Saliu tu mbush vendi me gjak. Haklajt s'ranë nga asmi i malit, po prej urdhri që u dha prej tradhtarit. Ti mund ta fshesh një të vërtet në dosje, po në zemrën e Tropojës që s'haron borxhe. Ky është zëri i atyre që s'janë, po kur flet populli s'mund t'i mbyllësh dot plagët me fjalë. Ti mund ta fshesh një vërtet në dosje, po jo në zemrën e Tropojës që s'harron borxhe. Ky është zëri i atyre që s'janë, por kur flet populli s'mund t'i mbyllësh dot plagët me fjalë.